bërë këtu, se para disa kohësh ne kemi inauguruar teatrin e qytetit. Jemi në edicionin e 4 për Gjirokastër të formatit Open Cinema, një aktivitet kombëtar që mbështetet nga Qendra Kombëtare e Kinematografisë, Ministria e Kulturës dhe Bashkia Gjirokastër. Është një aktivitet që tashti ka krijuar shtratin e tij dhe Gjirokastra avash avash ka filluar që ta ketë pjesën e saj. Tham që është edicioni 4, e veçanta në këtë edicion është pse ne kemi zgjedhur retrospektivën mjaft të bukur, që nuk janë shfaqur asnjëherë. Imazhet pa para nga Gjirokastra që nga vitet që datojnë nga vitet 1948 dhe deri në vitet 1970. Kronikat kohës, që pavarësisht ideologjisë që ishte në atë kohë, imazhi mbetet i papërsëritshëm. Veç kësaj, filmat e fundit të kinemasë shqiptare, të cilët janë prodhimet e fundit, të mbështetur dhe këto nga Qendra Kombëtare e Kinematografisë si financim, vinë për herë të parë në ekranin e Gjirokastrës dhe për publikun e Gjirokastrës. Kështu që mendojmë këto tre net magjike të përcillen bukur nga spektatori i Gjirokastrës, pse është një okazion, mendoj unë. Jo gjithmonë artistët zbresin sheshet e qytetit. Ne kemi me vete këngëtar mjaft interesant, siç është Irma Libova, siç është Kozma Dushi, Liliana Kondakçi, këngëtar që kanë lënë gjurmë në këngën shqiptare dhe natyrisht ne i kemi përzgjedhur në repertorin që ata mbajnë. Veç kësaj, ne mund të shfaqim edhe në një film vizatimor për moshat e vogla, që dhe ata ta ndjenin veten pjesë të ekranit të madh të kinemas. Kemi përzgjedhur një paketë të mirë për ta, ashtu si në qytetet e tjera, dhe mendojmë që dhe Gjirokastra ta përcjellë bukur këtë aktivitet. Pasi ekrani madh, çfarë do që të bëhet, pa e fryer televizionin, se është forcë e madhe, ekrani i madh i kinemas është magji, është tjetër gjë, film kinemas. Dhe ashtu si thot babai kinemas Fellini, të shikosh një film thot në ekranin e madh, në ekran e vogël televizionit, është njësoj si shikosh një pikturë në pullën e postës. Atë kënaqësi ta e pe ekranin e madh, kur nuk e gjen dot në ekran e vogël. Në ka qytet që i shkon kinemaja sigurisht që është qyteti Gjirokastrës, një qytet i cili ka qenë një nga atelet e hapura filmike për Kinostudion Shqipëria e Re, që me prodhimin e filmit të parë Skënderbeu dhe deri tek prodhimi i filmit të fundit, aty shqiptaro-rus me emrin Gjirokastra. Vetë qyteti ka vendosur kontaktet me filmin në fakt 95 vjetë më parë, në vitin 1927, dhe pasaj kinemaja u bë një pjesë e rëndësishme, jo vetë me argëtimit, po dhe edukimit qytetarë, për rol i cili u theksua veçanërisht pas vitit 1945. Se sa e rëndësishme ka qenë kinemaja, si pjesë e jetës së qytetit, Kaderiana i ka fiksuar një nga poezitë e tij, kinema e vjetër, kinema e braktisur, ku kemi personazhe shumë interesant, por kemi njëkohësisht edhe portierin Qani. Bashkia e qytetit ja ka kthyer kineman Gjirokastrës, qytetarëve të vet. Nuk kemi më një kinema të braktisur, po një kinema të kthyer, një kinema dimërore dhe kinema verore, në të cilën ndodhemi sot, atë që quhet Open Cinema, kinemaja e hapur. Mendoj që është një nga elementet më të rëndësishëm të sezonit turistik. Dikur kinemaja verore në qendër të qytetit o shëtinte nga personazhet e shumë që shfaqeshin mbi ekran, ndërsa sot jemi në pjesën e poshtme të qytetit. Por kinemaja e shkon qytetit në çdo pjesë të tij. Kështu që unë i them me rrugtim të mbar ditëve të kinemas së hapur në Gjirokastër. Kushdo që është amatori filmit ose kushdo që e do, është një spektator i kinemas, që është një spektator i veçantë. Magjia e kinemas nuk ka për të humbur kurrë, sepse ndryshe nga filmi që kemi filluar ta shikojmë në vetmi nëpërmjet celularit, shikimi i kolektiv i një filmi është një tjetër gjë. Investimi në kinema ndimërore është një investim i cili e bie premierën e filmit, premierën botërore të një filmi, pikërisht në ditën që jepet në New York, të jepet në Gjirokastër. Mjafton një kontratë e thjeshtë. Ky është një shans për qytetin dhe është një shans veçanërisht në kohën më të vështirë të tij, në dimër, ku argëtimi sigurisht që është mizbehet nga vetë kushtet e motit që përfshin Gjirokastër.
Unë mendoj që është një nga gjërat më të bukura që i kishë munguar qytetit dhe që ishë këthyër dhe, si që shikoni, ka të requr në mëndjen, jo vetëm të rriturve, por dhe të fëmive. Është e pa falshme të arrisim një fëmi pa par ekranin e kinemas. Po, e kam konsumuar njëherë gjëron kastra ime. Dhe të mdojnë dhe për kanamë. Reko su se qyteti. Me ndërtimet e reje Gjirokastra jo vetëm zgjeroj, por dhe ruan koloritin e saj. Po ti çfarë? Po prindrit e ardhën? Ja, nuk po ndonjë. Çfarë më? Po zë gjenera, ke telefon aty? Sara. Ah, antimontem.